rob shpikë e kom një dostef. A, me burë dzuna. Për shëndetje të në vend, mirë se ardhët me një super video. Unë jam Sieg dhe sot do bojmë Kukafshehtas në freefire. Jemi mledhë krejt këtu në Forest Red apo në kin. Shtu që sot do i gjemi personat që jënë Mshef në kin, do i lipim edhe do i eliminojmë. Nëse jeni 3 dhe do një ma shumë video që si interesante, mos harani me bojnë like këtë video. Nëse bojmë 500 like-a plus, atëre e bojmë e një video tjetër. Që bojmë një subscribe nëse jeni 3, edhe vazhdojmë tash mi lip dhe më dhamë personat që jënë Mshef këtu në Kukafshehtas. Kështu që njerë të gjemin o që e pash janën, direkt e mbrasin, që ashtë të nëzojmë që a thane. Upe. Uuu, ma kanë silë bosullë në burë. Ku është kjo vla? E zuna. Shkoj i pari. Edhe një që të me rëpë shpi edhe një është. Edhe një është me rëpë shpi që të. E, të kom brok! Shkoj i dyte, okej. Dy persona janë eliminu prej Kukafshehtasit. Fshehtësis. E parre! Ku një quna? Hajde mërë dërni, dërni se... Ajgare, ajgare, jemi kanë të bo, mërë për shpije. Këtë armë ka shku i kanë morë pisët. Që kjo është e patë. O, ku këra më shepë me rëpë shpije. Sko, brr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 
ik me rup shpije. Zi! Kujem Mshef ma këta. Okej, okay, qëtë e kontrolu më dhe më dhonë s'kosen. Shkujmi prap në atë këshyrim se qash. Edhe 14 vet, edhe 13 vet, o bur! He, shkoj tjetëri. Kan met edhe 12 veta. E nëzuna është ata. Garant do janë që tu 100% jam i sigurt. Njerëz, nëse met, nëse njoni met, dhe më thonë do fitoje dhurat shpërblime me diamante, kështu që. Ah! E zuna edhe që të. Ta shofim se qka përbohet. Kan met edhe 11 veta. Ku janë mëre këta. Më rup shpio, o bur, ku jo më shif? Seriosisht? Ku jo më shif, mëre këta? Qëto? Uo, shpio mëlle! O, oh, që, ku ka na më shif, pisi? E dzuna, më rup shpio e dzuna. A thu më s'ka orta është dikush këto se... E kam kontrolu në këta disa hera, ma së në kom gjithë kërka në heq. Oke, okay, në zonë jemi shumë mirë. Shofim edhe dhe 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 kanë vetë. Më ndokët që kje, që të është dikush. Më rëpë shpijë më ndokët. A? A, oh, garan, garan mas dikush është. Shpa. Ku jam shef o vlo këta?
në shtëpi e shtoti. Oh, me burë dzuna. Oh, lëp. E dzuna. Edhe non beta kanë met. Të këqyri, më sa Mshef dikush qëtone. U bësh pak të nashta mas shpiz këto Mshef dikush. O, që konë zonë, që ata e hangër forën. O, që. Opa, shko njoni, ku ishte, ishte shtri. Ishte shtri me rëp shpije, bu kjo në tjesh sash. Ata 8 veta njerës, ata 8 veta. Tash këta dënë marë të kjo pozita pusht. Kush ka një këtu eliminohet, se s'lejohet atje. Kujo, në vlog të ketë mapën e kom s'il. Edhe 8 vetë o burë. Jo më shifë këta. Kujo, në mërë. Edhe 1 minutë kam ku njërës, edhe 1 minutë. Jo më shifë mërë këta. Slejo të këto më Mshefi. Nejse e myta qëta. Ku janë mërë, edhe 7 veta njërës më gënë. Kom ku edhe 20 sekunda. Edhe 20 sekunda njërës kom ku. Ha! Ja hangër dikush. Shkoj njëni. Ku ka nga Mshef, se di që ka jip nalë. Edhe 6 veta, edhe 6 veta. Edhe 6 veta. Okej. Edhe nja më konë me miti që të konë bukur. Okej. U kry. Atere, u kry që tash. Njërës, do e bomi pjesën e dy që tash. Oke njerës, qëtash jemi në roundën e dytë, mi gjithë personat që janë Mshef Kukafshehtas. Kështu që letja fillojme, leti gjemi, janë dhe më thonë tre finalistës tonë që duhet të bikqyrë mi gjithë edhe mi eliminua. I poshtë që posilën knena, si qakmaka. Edhe një kam jetë. Dutë me gjithë edhe këto. Kom ko edhe 1 minutë. Kom ko edhe 1 minutë njerës me gjithë personin e fundit. Nëse nuk e gjithë brenda 1 minuti, atëherë personin i fundit fitën. Kam kohë 3 sekunda me gjithë. Rëp shpikë e i komitës tepsa që të pasha rëp. Kama 7 sekunda, ku më shifë ty me rëp shpikë. 3 2 Në, edhe sa sekunda kam? Kam edhe një rund, kam edhe një rund, se ala zona s'ka ardhë. Nëse nuk e gjenë, dheri sa të kryet zona. Pasha, rëp të kom një se u konë qate. Me rëp shpi e kom një. Pasha, rëp që të u konë 100%. Kam ku hala njerës, kam ku hala.
Po më duket që e pash. Livret bare! Ku është ky? I fundit është njerëz, nëse nuk e gjejnë derisa të vjenë në zona. E tjetër. O, që e rëgji? O, që e të bëllë lakdë. Dhe, ka që përfëndon video, fitusi është gami. Pasi që, është eliminuar. Deri në video në ashëm, natën e mirë.